Ka marrë një tjetër rrjedh hetimi në lidhje me vrasjen e Pëllumb Metës. Këtë të hënë në policinë e Durrësit kanë bërritur rezultatet e analizave të dala nga laboratori I kriminalistikës, për sa I takon shenjave të gishtërimve të gjetura në armën me të cilën u qëllua 50 vjeçari. Në pistolet, ekspertët kanë gjetur gjurmët e djalit të vogël të familjes Amarildo Metës, I cili deri më tani ishte përjashtuar nga hetimet si autori vrasjes. Shenjat e gishtërimve janë gjetur në dorezën e pistoletës, ndërsa më herët ai kishte deklaruar se nuk ndodhej në banesë në momentin kur u vra babai. Prokuroria madje ngarkoi vetëm me veprën penale të fshehjes dhe azgjësimit të kufomës. Vetëm 2 ditë më parë, prokuroria e Durrësit ka kryer edhe një eksperiment hetimor. Të tre fëmijët e tij, Hysen, Amarildo dhe Hygerta Metës, Meta si dhe bashkëshortja e të ndjerit Blerina janë dërguar në një poligon për të bërë qitje me armë. Ky eksperiment hetimor është ndërmarrë për të përcaktuar se cili prej tyre qëlloi me 4 plumba në drejtim të Pëllumb Metës për shkak të dëshmive kontradiktore që kanë dhënë fëmijët gjatë hetimeve paraprake. Nga eksperimenti ka rezultuar se Hygerta Meta ka qenë në gjendje të mbush armën, por nuk ka arritur të qëlloi në shenjë, ndërsa Hysen Meta, për të cilin grupi hetimor beson se është ekzekutori, ka refuzuar të qëlloi duke thënë se nuk di të mbaj armë. Eksperimentin e kanë bërë edhe Blerina Meta dhe Amarildo Meta, të cilët kanë thënë se s'kanë mbajtur kurrë më parë armë në dorë. Prokuroria dhe policia e Durrësit thonë se vijojnë hetimet, ndërsa ngjarja e rëndë u regjistrua në Shënavlash më 10 shkurt, por u zbulua disa ditë më pasi fëmijët denoncuan në polici se jati I tyre ishte zhdukur. Pas vrasjes, ata së bashku me nënën e tyre groposën trupin e 50 vjeçarit në kasollën pranë banesës.